Dakordsimi i Serbisë dhe Kosovës për planin franco-gjerman ka sjellë reagimin e kryeministrit Edi Rama, i cili e ka konsideruar historik të zhvillim dhe momentin për të shkuar në rrugën e duhur drejt së ardhmes. Paqja dhe bashkëpunimi janë çelësi për të ardhmen që u detyrohemi fëmijëve tanë në këtë rajon të shkatëruar prej shekush nga mungesa e paqes dhe bashkëpunimit. E mirëpres pëlqimin e dy palëve për marrëveshjen për rrugën e normalizimit ndërmjet Kosovës dhe Serbisë. Rama shkroi në Twitter se Shqipëria mbetet mbështetëse për të kapërcyer të kaluarën. Ky është një moment historik i rëndësishëm për paqen rajonale dhe unë inkurajoj fuqimisht të gjitha palët e përfshira që të vazhdojnë të punojnë për një zbatim të shpejtë. Për paqen dhe bashkëpunimin, Shqipëria është dhe do të mbetet një besimtare dhe një model roli. Ne mbështesim plotësisht çdo përpjekje për të kapërcyer të kaluarën. Kryeministri i Shqipërisë i doli në krah Albin Kurti duke theksuar se kryeministri kosovar ka bërë zgjedhjen e duhur. Uroj që askush të mos akuzojë Albin Kurtin për tradhti apo arrest, por gjithkusht të kuptoj se kryeministri i sotmi Kosovës ka bërë gjën e dur, duke hedhur një hap të Erjon Ali Bej ka refuzuar të dëshmoj para gjykatës së posaçme kundër krimit të organizuar në lidhje me vrasin e Emiliano Ramazanit dhe regjistrun Knight. Procesi këtë të marrë zhvilloj për të fundit i cili u gjeti masakruar me thik pranvaresave të qytetit Elbasanit në 2020-ën. Ali Bej i thirrën në cilësinë e dëshmitarit dhe të pandehurit, teksa i pyetur nga gjykata ai për herë të dytë tha se do të fliste, por në një moment tjetër. Jam i gatshëm të flas por në një moment të dytë. Më ka ndodhur një problem familjar, mësohet të këtë thënë Ali Bej. Gjyqtari e kujtoi të pandehurit se të njëjtin qëndrim ka mbajtur disa muaj më parë, por Ali Bej insistoi se halli i familjes apo ishte ndodhur. Kërkesa e tij u pranua nga prokurori që i tha gjykatës që t'i jepet mundësia të dëshmonte në një moment tjetër. Përveç kësaj në gjykatën e posaçme kundër krimit të organizuar, dhan deklarimet e tyre dhe dy dëshmitar që kontaktuan të parë trupin e pajetër regjistrun Knight, Latif e Mari Glendaka, babe Bir, than se ishte djali i parë që kishte konstatuar trupin dhe lajmëruar të atin. Ndoshta ky i fundit ishte rikthyer me Mari Glenin dhe pasi pan trupin, njoftuan policinë. Pas zbulimit të tre rasteve të shtëpive të barit brenda dy muajve të parë të vitit në Durrës, Fier dhe Vlorë, drejtori i përgjithshëm i policisë së shtetit Muhamet Rumbullaku ka zhvilluar një mbledhje me drejtues të policisë së qarqeve dhe pikave kufitare, të cilëve u ka lënë porosi që të shtojnë kontrollet për ambientet e mbyllura ku dyshohet se kultivohet kanabisi. Mes porosive të caktuara ishin edhe kontrollet e intensivueshme në pikat e kalimit kufitar për të parandaluar futjen e farave të kanabisit në Shqipëri. Rumbullaku ka kërkuar që drejtoritë vendore të shtojnë kontrollet në terren dhe ambientet të mbyllura të bashkëpunojnë me qytetarët dhe të bashkëpunojnë me të gjitha institucionet që ngarkon ligji. Në porositë krye polici theksohet se në rast se bimet narkotike të kultivuara në terren do të zbulon nga agjensitë të tjera lizbatuese përpara policisë, atëherë përgjegjësia do të bjerë mbi zinxhirin drejtues. Porositë e Rumbullakut vijnë pasi vetëm gjatë muajit janar dhe shkurt në tre qytete janë zbuluar tre shtëpi bari ku kultivoheshin bimë narkotike kanabis me anë të llambave. Gjithashtu edhe në Kropish të Selenicës është zbuluar një magazin e përshtatur për kultivimin e kanabisit. Në total gjatë operacioneve të kryera në pranga ka rënë 13 persona, 8 prej tyre punojnë stoshes, ndërsa janë shpallur në kërkim 3 persona të tjerë, gjithashtu të përfshirë në këtë veprimtari kriminale. Shefi BE-s për politikë të jashtme Josep Borrell pas përfundimit të takimit ndërmjet kryeministrit Albin Kurti dhe presidentit Serbis Aleksandar Vučić ka thënë se dy liderët kanë bërë progres dhe janë zotuar që të zbatohet ajo çfarë është nënshkruar në Bruksel. Të dy liderët kanë treguar sjellje të përgjegjshme, palët kanë shprehur gatshmërinë e tyre për sa i përket zbatimit të kësaj marrëveshje. Negociata të mundshme nevojiten për të gjetur modalitetin e zbatimit, tha Borrell pas takimit. Ai gjithashtu ka vlerësuar faktin se të dy palët janë deklaruar se nuk u nevojiten diskutime të tjera për sa i përket propozimit të BE-s. Presidenti Vučić dhe kryeministri Kurti janë pajtuar se nuk ka nevojë për diskutime të tjera për propozimin e BE-s që e ka titullin marrëveshje për rrugën drejt normalizimit mes Kosovës dhe Serbisë, pasi të dy liderët u pajtuan se nuk ka nevojë për më shumë diskutime. Teksti i marrëveshjes do të publikohet shtoj Borrell. Kryeministri i Kosovës Albin Kurti dhe presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić u takuan dje në Bruksel me ndërmjetësimin e shefit të politikës së jashtme të Bashkimit Evropian Josep Borrell dhe të dërguarin e BE-s për dialogun Kosovë-Serbi Miroslav Lajçak. Bloku Evropian e konsideron takimin e dieshëm mes tyre të gjashtin me radhë si më të rëndësishmin, propozimi i cili është dorëzuar atyre gjysh në fund të verës për krahet edhe nga Shtetet e Bashkuara. Propozimi Evropian nuk e përmend në mënyrë specifike situacionin, por përfshin zotimin e të dyja palëve për të zbatuar të gjitha marrëveshjet e arritura në kuadër të dialogut për normalizimin e marrëdhënieve, e ku bën pjesë edhe ajo për asociacionin.
Kryeministri i Kosovës Albin Kurti tha se në takimin e Brukselit me presidentin e Serbisë Aleksandar Vučić u pajtuan për përmbajtjen e propozimit evropian për normalizimin e raporteve mes dy shteteve. Ishte konfirmimi që propozimi evropian është i pranueshëm dhe i pandryshueshëm. Ecja përpara do të jetë për planin e zbatimit. Jemi në një rrugë të mbarë për normalizimin e marrëdhënieve, është marrëveshje simetrisë, së mirë dhe bashkëpunimit në të ardhmen, tha Kurti. Megjithatë, në takimin 27 shkurtit, palët nuk në shkruan asnjë dokument për të cilën Kurti pretendoi se Serbia nuk ishte e gatshme për diçka të tillë. Un kam në shkruar sepse pala tjetër nuk ishte e gatshme për të në shkruar, theksoi Kurti kurse nga ana tjetër presidenti serb u shpreh. Presë të shoh planin e zbatimit para se gjithash. Planin e zbatimit të obligimeve të mëparshme, tha Vučić, duke shtuar se ende duhet të punohet me udhërrëfyesin. Pas pesor takime veçe-veçe të gjithë bashk, Borrell, Lajçak, Kurti e Vučić, nga Xhaku i Brukselit ka dalë tymizi teksa nuk është rënë dakord për diskutimin e stacionit të komunave me shumicë serbe në Kosovë. Aleksandar Vučić përgjatë takimit publikoi një njoftim duke thënë se kryeministri Kurti është i vështirë, por ai nuk do të dorëzohet. Më vonë pas takimit presidenti serb deklaroi se Albin Kurti refuzoi të flasë për stacionin. Do të takohemi prapë në datën 18 mars të Maqedoninë e Veriut. Ka qenë një takim i vështirë. Kurti ka refuzuar të flasë për stacionin, tha ndër të tjera Vučić. Ka qenë interesant fakti se Vučić shtoi që është rëndësishme se çfarë do të thotë Bashkimi Evropian. Mendoj se është i rëndësishëm njoftimi i BE-s, deklaratat e tyre. Sigurisht që do të flitet për domosdoshmërinë e zbatimit të marrëveshjeve të mëparshme. Unë insistova në bashkësinë e komunave serbe, kurse Kurti nuk ishte i gatshëm, tha presidenti serb. Pas përfundimit takimit në Bruxelles mes kryeministrit Kosovës Albin Kurti dhe presidentit serb Aleksandar Vučić, ka reaguar dhe Lidhja Demokratike e Kosovës, e cila ka deklaruar se kryeministri tani ka mbetur vetëm të dakordoj datën e themelimit të asociacionit. LDK ka deklaruar gjithashtu se u vërtetuan brengat e saj, duke theksuar se marrëveshja nuk është finale dhe as nuk përmban njëjën e ndërsjellët. Ajo thekson se dokumenti parashe implementimin e të gjitha marrëveshjeve paraprake, përfshirë asociacionin si dhe statusin e veçantë për Kishën Ortodokse Serbe. Përfundimi në mes të zgjedhjes së një marrëveshje të tillë dhe izolimit eventual të Kosovës janë përgjegjësi e Albin Kurtit, thuhet në reagimin e LDK-s. Teksa në Bruxelles diskutoi për planin franco-gjerman mes Albin Kurti dhe Aleksandar Vučić, analisti gjerman Bodo Weber ka bërë një koment rreth zgjedhjeve që ofron propozimi evropian. Ai tha se plani për normalizimin e raporteve mes Kosovës dhe Serbisë nuk ofron asnjë zgjedhje për serbët e Kosovës. Ai bëri fajtor perëndimin që heshti në disa raste dhe lejoi Serbin të formojë struktura politike të bashkuara me Krimin. Në komunat me shumicë serbe në veri të Kosovës, propozimi i tanishëm nuk ofron asnjë zgjedhje në çështjen e serbëve të Kosovës. Dështimi i dialogut i ka kthyer serbët e Kosovës nga subjekti kryesor i tij në dëmin kolateral kryesor të tij. Në vakum strategjik, miratimi i heshtur i perëndimit në vitin 2013, që Beogradi të formojë një listë unifikuar politike në Kosovë. Lista serbe futi një sistem efektiv një partiak të kontrolluar nga Partia Progresiste Serbe, e Vučić në 10 komuna, duke u bashkuar me rrjetin organizuar kriminal të analisti gjerman. Duke folur për asociacionin, Weber u shpres se nuk u projektua për integrimin e serbe në shoqërinë kosovare, por si instrument i Beogradit. Ai gjithashtu theksoi se shteti serb duhet të heqë duart nga Kosova, dhe se vetëm në këtë mënyrë mund të bëhet integrimi i serbëve në shoqërinë kosovare. Për integrimin e vazhdueshëm të serbëve të Kosovës, është e nevojshme të nxjerrë shteti serb nga Kosova dhe të përmbysë transformimi autoritar kriminal në komunat me shumicë serbe, tha Weber. Analisti Sadri Ramabaja ka folur për takimin trilateral të mbajtur dje në Bruxelles mes kryeministrit Kosovës dhe presidentit serb, ku dakordua për planin franco-gjerman. Përfaqësuesi i lartë për politikë të jashtme të BE-s, Josep Borrell, ka thënë se palët janë pajtuar për planin franco-gjerman, por që do të diskutohet në takimet e ardhshme për modalitetet e zbatimit të planit. Ai premtoi se marrëveshja eventuale do të largojë barierat në mes shteteve dhe do të sjellë investime të reja europiane në rajon. Por analisti Ramabaja ka një version për atë që ndodhi gjatë takimit. Si pas ti, takimi nuk ishte i barabart. Lajçak dhe Borrell ishin të njanshëm, tri palë kundër një pale, thuhet në reagimin e Sadri Ramabaja, i cili gjithashtu theksoi se e konsideron si fitore të Kurtit arritjen e marrëveshjes. Deputetja britanike pyet Gjermaninë, Francën dhe Italinë, pse po kërkoni rrënjosën e territorialitetit etnik në Kosovë? Kryetari e Komisionit për Politikë të Jashtme në Parlamentin Britanik, Alicia Kearns, ka komentuar zhvillimet e fundit në kuadër të dialogut mes Kosovës dhe Serbisë,
Ajo përmes një postimi në Twitter ka pyetur përfaqësuesit e Gjermanisë, Francës dhe Italisë se përse po kërkojnë të rënjosin një territorialitet etnik në Kosovë. Reagimi i diplomatës britanike erdhi si rezultat i një komenti që kishte bërë Jakub Bjelamorvic, njohësi i zhvillimeve politike për Ballkanin Perëndimor, që tha se letra e përbashkët e zyrtarëve të Italisë, Gjermanisë e Francës, që i kërkoni Kosovës të themeloj asociacion, plotësim dhe pa kushte, është presion për ndarjen de facto. Ishte pikërisht kryetarja britanike e Komisionit për Politikë të Jashtme, e cila një javë më parë deklaroi se Britania e Madhe nuk do të mbështesë formimin e Republikës Serbska në Kosovë. Kryeministri Albin Kurti dje në Bruksel për takimin me presidentin serb Aleksandar Vučić, u shoqërua edhe nga një profesor britanik, po cili është Mark Weller, ish këshilltar për Kosovën edhe në konferencën e Rambujes në vitin 1999. Truri Albin Kurti gjithashtu ka shërbyer si këshilltar i lartë ligjor në procesin e Vienës të negociatave për statusin përfundimtar, ndërmjet Kosovës dhe Serbisë të udhëhequr nga UKB-ja në vitet 2006-2007. Kurse më pas kontribuoi në hartimin e kushtetutës në Kosovë dhe hartoi ligjin për mbrojtjen e minoriteteve në Kosovë dhe statutin e Këshillit Konsultativ të Komuniteteve. Ai është edhe autori i librit Shtetësia e Kontestuar, Lufta e Kosovës për Pavarësi. Dje në Bruksel ishte po Mark Weller, i cili këshilloi kryeministrin e Kosovës për çështjet e pakicave dhe rreth asociacionit të komunave me shumicë serbe. Kryetari i Partisë Aleanca Kosova e Re, Begjet Pacolli, deklaroi se shumë shpejt dy shtete të mëdha do të njohin pavarësinë e Kosovës. Gjatë një interviste Pacolli u shpreh se aktualisht dy shtete e njohin pasaportën e Kosovës dhe shtoi se emrat do të bëhen publike në ditët në vijim. Sot mund t'ju them se kam dy njohje kualitative të shteteve që e njohin pasaportën e Kosovës. Nuk kam dashur ta bëj publike dhe ato shumë shpejt do të bëhen publike. Këto shtete të cilat e njohin pasaportën e Kosovës presin që delegacionet nga Kosova të shkojnë të ulen dhe të lidhin marrëdhënie diplomatike. Deklaroi Pacolli teksa dhe shtoi: "Janë dy njohje kualitative, shumë shpejt do të keni dhe emrat." Ish kandidati për president i Serbisë dhe lideri i Lëvizje Serbe Qendër, Zdravko Ponoš, ka thënë se Aleksandar Vučić nuk ka pranuar garanci nga Perëndimi për pranimin e planit franco-gjerman, por vetëm për veten e tij. Sipas tij, nga ana tjetër, Perëndimi ka mbështetur qëndrimin e tij në pushtet derisa marrëveshja zbatohet, ka deklaruar Ponoš. Ai gjithashtu ka theksuar se me politikën e tij presidenti serb po vazhdon të shuaj zërat dhe opinionet që janë kundër politikës së tij në lidhje me Kosovën. Ministri punëve të jashtme të Serbisë Ivica Dačić ka folur për median serbe pas përfundimit të takimit të djeshëm mes kryeministrit Kosovës Albin Kurti dhe presidentit të Serbisë Aleksandar Vučić. Ai tha se Serbia ka marrë garanci nga Bashkimi Evropian për formimin e asociacionit komunave me shumicë serbe. E drejta për të formuar asociacionin e komunave është arritja më e madhe, për të cilën kemi luftuar që nga viti 1999. Kjo është arsyeja pse ne e nënshkruam marrëveshjen e Brukselit, vetëm nga ajo që u garantua nga Bashkimi Evropian, tha Dačić për Tanjug. Pa dyshim keni dëgjuar se Partia Shqiptare, të cilën kohë më parë dëbuan nga koalicioni qeverisës, pa pritur ju ringjall damari Shqiptaris dhe ka propozuar që dhe Shqiptarët e Macedonisë të kërkojnë atë që duan të realizojnë serbët e Kosovës, asociacion të komunave shqiptare. Dhe ky nuk është rasti i parë që dëshmon se, teksa janë në pushtet, partitë e Shqiptarve të Macedonisë shpërfaqen si shumë pro-perëndimor dhe pro-shtetëror, duke u bërë të largëta për Shqiptarët dhe shumë të përshtatshme për Macedonasit dhe për miqë tam perëndimor, dhe por sa mbeten në rrugë, u kujtohet se në të vërtet ju është dashur të jenë vetëm pro-shqiptar. Tani shtohet pyetja logjikshme, ç'është ajo që partive të këtushme shqiptare u a paralizon nervin kombëtar dhe pro-shqiptar kur janë në pushtet, dhe kur janë në opozit, i bën aq pro-shqiptar sa të bëjnë të mendosh se për arsye kombëtare, mbase do të ishte më mirë si kur atyre me ligjë të ndalojë pjesëmarrja në qeveri. Nuk ka dyshim se tenderokracia është ajo që atyre u angulfat nervin shqiptar përsa kohë janë në pushtet, kurse larg grashdit të shtetit, atyre ju ndjellin ndjesit kombëtare. Sidoqoftë duhet thënë se dhe kur janë në opozit, pra dhe atëherë kur, si në rastin e lartë përmendur, vjedhin ide dhe projekte serbe, pra dhe atëherë kur mendërisht shpërfaqen si serb të vonuar, drejtuesit e partive shqiptare në Maqedoni nuk e kanë guximin e mjeshtërve të destabilizimit Ballkanit, të politikanëve serb, dhe duke qenë më frikacak se mentorët e tyre politik, ata dhe kur duan të ndihmojnë qeverinë e vendvendosjes në Kosovë, bën një gabim të pafalshëm.
30% e shqiptarëve të Maqedonisë i barazojnë me një autobuz serbësh të Kosovës. Kështu që në vend të kërkojnë atë që kanë realizuar serbët e Bosnjës, pra Republikën Shqiptare në Maqedoni, ata dalin me kërkesa qesharake për asociacion komunash, gjë që u ka hije shqiptarëve të Luginës së Preshevës dhe atyre të Malit të Zi. Por si do qoftë dhe kjo kërkesë duhet parë nga këndvështrimi i mallit që Partitë Shqiptare shesi në tregun politik të Maqedonisë. Edhe atë atëherë kur kanë hallin e mbijetesës politike dhe kur mezi presin të rikthehen atje ku duan të mbeten përgjithmonë, pjesë e vëllazërisë tenderokrate.